Lëvizja mbështetje për mësim online kërkon që gjysmë vjetori i dytë i proceset mësimor të zhvillohet online, duke pasur parasysh rritjen e rasteve të reja me koronavirus ditëve të fundit në vend. Ana Kligorova nga kjo lëvizje në pres konferencën e sotme të mbajtur me këtë rast para qeverisë, i drejtoi apel Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës që të pranojnë kërkesën e tyre, të cilën, siç u shpreh ajo, do ta dërgojnë edhe në formë të shkruar në institucionet përkatëse. Svetëm, dhe ka vuçilishtat. Lërsojmë se në përklasa deri më tani nuk u janë përmbajtur protokolleve në gjysmë vjetorin e dytë. Fëmijët infektoheshin në nëntor, edhe pse ajo fshihej. Një pjesë e fëmijëve të cilët ishin online sipas ligjit, ishin të ekspozuar ndaj mobbingut nga ana e mësimdhënësve të caktuar, ndërsa pjesa më e madhe e mësimdhënësve ishin korrekt dhe nuk ishin as të kyçur. Pra bëhet fjalë për numër shumë të madh të rasteve të cilët dëshirojnë mësim online në gjysmë vjetorin e parë, për shkak të rrezikut të shëndetësor në Maqedoni. Ajo më tej ka shtuar se sipas pediatrëve dhe pulmologëve të caktuar, ky virus mund të shkaktoj probleme serioze edhe të fëmijët. Për këtë, ata vlerësojnë se është e domosdoshme që gjysmë vjetori i dytë të filloj me mësim nga distanca dhe jo të prolongohet. Ne sme sposobni. Ne nuk jemi të aftë të kemi mësim të kombinuar, nuk jemi të aftë as me prezencë fizike, sepse fëmijët me një klasë 30-40 metra në katror janë të ngjeshur në 15-20 cm. Do të thot ato e transmetojnë virusin në shumë shpejt, i hedhim në zjarë jo vetëm fëmijët, i hedhim në zjarë edhe prinderit, gjyshërit e tyre, gjithë familjet. Në këtë moment ndodhë kjo, në pushim imaginoni kur të fillojnë me shkollë. Pas festave të fund vitit, numri i rasteve të reja me koronavirus është rritur ndjeshëm, duke regjistruar mbi 1000 raste në ditë, ndërsa janë paraqitur edhe disa raste me lloj në rritje të këtij virusi Omicron.